Si ta largoni erën e keqe të trupit. Nuk ka asgjë më të turpshme se era e keqe e trupit. Jo vetëm që e ul besimin tuaj, por gjithashtu i bën personat për rreth ju të ndihen jo reat. Siç tashmë dihet të gjithë njerëzit djersiten, është pjesë e procesit natyral të trupit për të ndihmuar në regullimin e temperaturës, por kur djersa bie në kontakt me bakteret e lëkurës suaj, ja mundëson atyre të lullëzojnë, dhe era e keqe e trupit është rezultat i kësaj. Era e keqe e trupit nuk fokusohet vetëm të kësjetullatë, Ajo mund të kryojt edhe në pjesë të tjera të trupit si pjesët gjenitale, këmbët, gjoksi, madje dhe që palat e syve. Derisa të gjithë kemi prirje për të pasur e erë të keqet të trupit, disa njërës kundërmojnë më shumë për shkak të problemeve, hormonale, higjenës e dobet, medikamenteve të caktuara që janë duke i konsumuar dietës ushimore apo stilit të jetës ja disa mënyra natyrale që ju ndihmojnë ta mënjanoni erën e keqe të lëkurës. Pini sa më shumë ujë. Përderisa trupi i njeriu është i mbushur me toksin, konsumimi i sasisë së madhe të ujit për gjatë ditës ju ndihmon ti shpërlani ato nga organizmi dhe kështu e përmirësoni erën e trupit tuaj. Pirja e ujit po ashtu ndihmon në tretje të shëndetshme, e bën lëkurën më të pastër dhe të shëndosh, e rrit nivelin e energjisë së trupit dhe ju ndihmon të humbisni peshë. Soda e bukës. Soda e bukës ka shumë funksione për fshir këtu edhe uljen e erës së keqe të trupit. Duke qenë se është e mbushur me pH, soda e bukës mund ta ul aciditetin tek bakteret që shkaktojnë errë dhe kështu djersiteni më pak më pak djersitje do të thot më pak erë të keqet trupit. Një mënyrë e përdorimit të sodës së bukës për këtë qëllim është që ta përzieni atë me lëng limoni, të cilin më pas e aplikoni në sqetulla gjatë natës. Hani më shumë fruta. Frutat, përveç që janë të pasura me vitaminën C, ato përmbajnë sasi të lartë edhe të aciditetit konsumimi i tyre më i shpesht do të ndryshoj për hashin e trupi tuaj duke e bërë më të vështirë zhvillimin e baktereve. Qaj i gjelbër përmban antioksidant dhe tanin të cilat ndihmojnë në reduktimin e erës e trupit. Antioksidantët ndihmojnë në largimin e toksineve nga trupi, nërsa taninet e ulin dukshëm sasin e djersës. Kështu, konsumimi më i madh i çajit të gjelbërt e mban nën kontroll errën e, e keqe të trupit. Uthulla e bardh ose ajo e mollës e ndryshon nivelin e pH-it në lëkurën tuaj, duke e bërë më të vështirë ngjitjen e baktereve që mbajnë errë. Thjesht përzjejeni një lugë uthull me dy lugë ujë dhe spërkateni atë nën sqetulla. Mos harroni. Larja e shpesht e trupit, veshja e robave nga pambuku që e lejon lëkurën të marë frymë, mbajtja e trupit sa më pak të djersitur dhe përdorimi i deodoranteve të përshtatshëm, po ashtu ndihmojnë për ta maskuar erën e keqe të trupit.